Video ja me momentet e fundit të 6 vjeçarit Artur, i cili vdiq tragikisht nga tortura që i bën prindrit e tij, ka shkaktuar bujë të madhe në Britani. Pamjet e regjistruara një ditë para vdekjes së Arturit të vogël në qershor të vitit 2020 tregojnë djalin që ka vështirësit të heq batanie nga dyshemeja, ku u detyrua të flinte për ditë të tëra. Ai më pas dëgjohet duke çare duke thënë: "Askush nuk më do mua dhe askush nuk më ushqen mua."